going on? Well, you can. Sorry, you can. Nia? Jo, ma ma vedete? Nia, ti sa ikon nia, kuri ki pas? Ti ka čekam, kuri ki pas nia. E vogel je kon. E da ski dit me foj? Se ni čokolade moza. A han čokolade? A han čokolade? Pomoči. Pomoči. Čokolade mi si sam čokolada. Pomoči, te duha tu. Duha, te duha tu. Emni s'ma ka zove qikri? A ljojme, povala, këtë gjoj ljojme, a thashëne? Era, nane. Era, ki emni, kjo është nana jute, a? E a di nana jute që ka emni? Vahan. Qysh? Vahan. Vahan? Vahan. Vahan. Vahan, e ani mirëshëm. Sa orë në ditë rinë këtu? Të vesh dy orë, rinë, se këtë vesh për aktivitete. Për kujdesi, ja? Aktivitete. E sa fëmi janë sot? 40 janë. 40? 40 janë, me 40. Po, vëqë, vesh në qëtë klasë për shpërsej. Jo, jo, se nuk vinë vazhdimisht, janë po maskurë. A rinë prindë me ta sa janë këtë fëmi? Po, prindë nuk muj me me, si se kanë. Po. Dhe sa me që sësht me duhet me fëmi, me prindë gjithë qysh. 2 orë është maksimum, ja? Po, 2 orë. Që avu me gjumin? Gjumin të shtu, kërna ka rja, po ka qenë që shtu, dhe me të shtu. Prej ashtit. E kjo objekti i adhja dhe ambulantë? Ambulantë, ose kemi pas atje një qerëve të elektromotorëve. Po. Atje në amurën atë ta, masu një të në qëtë popërë. Do dhe në krejtë, që kanë përsta 4 të mi, që kanë gjakovës me redhëm, njështë që kjo klasë. Edhe kjo dhe ja pjesë atë. Nëso kjo mundësi, kjo është i për aktiviteti edhe kur parë së një shkojnë. Si ta shkojnë në paralele tregu, ta? Po, në qikën paralele tregu, po, në në ra. Po, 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 Në të tajtë kërë këmë pasta kune me një që shorë, në me najmatë me qenë. Po, e di për grafine më bajme, po. Po, dhe po di për që një kërë si dojnë të tërdejtë. Mimoza ardhë në Gjakov, ardhë me najtë këtu me ju. 5 vjetë, vëllam. Në shkollë të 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 shkollë Po. Ne me ndora. Jo, na dojmë lajta në shkapit të dyrë. Ona, sorry, Lila. Jo, e shpa. Ndje, to ba? Jo. Nja shku mi moza ku sorry, Lila. Po. Në zburë. Kajti mi haqit. E te, a kemë su më shkru? Ha? E, a më shkëqurë në televizion kur dalë? Shka ta më në televizion? Ha? Ta ku ma ju? A, ka, ka. Da, da, da. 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 Ma qo? Hajde. A vi unë edhe atje batush, edhe shati sa jeni, e po marim një kombi, e vjen një muza i prej të shkullë, ditën e partë shkullës, i boj për hajrë që jam një shkullën e mësë. Si ta kërën? Vesh ti me mësu, a më përëm tanë? Jo, se dhe partë të jemi në bukë mësë. A po? Mi ka më në të përëshmë, jemi të jemi po. Qashtë? Atëherë bërë mosën, një ka të pare, atëherë e bojë bërë këtë të në shumë. Me i bërë, qashtë në bërë. Qa ki që i bërë? Këtë rritë e shkë. Qka? Qërë qërë, qka ki që me i punë, më bërë në kompost. Më bërë në kompost. A më dinë me punu me kompjuter? Pa që pasë bërë. Qka? Facebook. E ke Facebook? Jë dy atë e një shumë që Facebook? Ha? Jo,
Po, e ki bo add friends njëra tjetrës? Po, që që ka një kjo? Ma që shtu a? Po, se në shumë shua që në mësë që të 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 Dëshmia. A kitim suse mi moza na ja? Kemi veç kur kemi kontakte kështu a di projekte që bashkohen. Po bëzën shkolla veçanta. Nëse na po shpresojmë që në ditë më të mira nuk është veç një klas. Po ka më shumë, gjithashtu edhe mundësitë e shkollimit, po mbi gjitha dhe më lirë prindit. Po shumë që s'ju ka një afër për për Jo, po për shembull pse mua angazhu prindit ton kohën me fëmijë me qenë për cilje. A den puna e transportit e puna e përfitesis, ne për çata. Me ardhëm i marrë me përfitesi, do më të nëmri sështë i madhë. Me telefon temi në dollë në fotografia? Dve e të më qitë e në kërë se ki marrë. A dollë me temi e pas të e ta qojë në të Facebook? Hajde. Kush në qenë fotografi? Hajde. Venian, çon pritje, çon mësh, tash është shumë. Ti ka pas sukses? Sukses shumë. Mund të jem vetëm vetëm. Ta marr pas këtë me dia. Po të di. Po të skuqë shumë, më nuk jam shumë kurrë. Sa kanë ndërtuar? Ja nimun. Nimun. Ne Nështë të kishë. Me qatë qëllimi marrë, për shpresoj që shkojmë që është masë mire. A i përshëndeti që është të komplet, rrënë, hajde. Fotografi në dojnë, marrë edhe një. Hajde, kallë është mirë, me të mira, ditën e mirë. Ditën e mirë, zemën. Ditën e mirë. Që që valë në një shuqë? Që shkë sara, jo, që shkë shuqë? Stina si bën falja, apo jam taku me mimozën para tele. Ditën e mirë, mira, ditën e mirë, çka ke? Pra ja ishte. Sukses në shkolla. Çfarë bëra?